Normalisht, Lora stimuluese se cilë i fëmis i jep aftësi me kuptu, me realizu edhe me u kënaqur nga ajo. Normalisht kur përmend ti nuk përmend jamra, po na këtë çështje dim se është gjithçka konfidenciale edhe na se folmi diçka kështu që na e kem parasysh se çka bëhet me ata fëmijë dhe çfarë aktivitete bëhen. Një ndër ta që ka qenë për mua para një kohë më gjatë, për një fëmijë e disha që ka frikë nga balonat për shembull. Okej. Po për një tjetër kisha harru që dhe i ka pas, po nuk na ka rastis me vazhdu me bo prap atë lojë. Edhe për njërin fillova me bojë aktivitetin se kisha në grupë zbashko. Normalisht kur i vendosi do një fëmijë bëhë në grupë bashkë është që një farë forme e kanalizoj që kanë të përbashkëta. Jo një fëmijë që ka vështirësi në komunikim me fëmijën që është verbal, mundej me shku koherent bashkë me njëri me tjetrin. Do të pas shumë kujdes se cilë është qëllimi që na po i bëjmë bashkë. Ta për shembull,